Po është kështu, është gabim. Po është gabim fundamental. Po, po buxhetin me 2.7 miliard që është më i larti nga gjithë buxhetet, kështu e thot qeveria, antarë të saj deputetët, keni kritiku se ka pas diferencime, varësirë se kush ku udhëheq. Kjo praktik, fatkeqësisht, nëse edhe është në këtë buxhet, po duhet ta paraqyjoj, pasi do duhet kohë për ta analizu, ka ndodhë në të kaluarën. Kush ka qenë qeveri, janë dihmu komunat ku ka udhëheq partit e lidhura me nivelin qëndror. Po dhe këtë në regull, po këta vetë vendosin apo në lidhë shpijetën të thonë që në asjem qështu. Apo ma kupton logike, në mund këta e normë për shtetë që sjenë sikur 4 partit. Qëtu o problemi. Qëtu është problemi. Dhe shëshën e përshanë veç mërë Rao Vecin. 23 kërkesa, 23 bugjete, 6 projekte ju kanë memorandume që i kanë do. 4 apte i kite zënën e lezaj. Vetëm që i ku ma boni analistë të aleonca. Pasaj dolin deputeti vendosin, dhe më thonë, të vetë vendosjes, se cili deputet po e vendosë se si e ka nimu komunin e vetë me amandamente. Si që një. Por njerës që e din që ka është si funksionon parlamentet dhe qeveria. Shumica e ka qeverin. Qeveria ka cikl bugjetor. Vullneti dhe vendimi politik përcaktohet në qeveri se t'i udhëhec. Në mund t'i tregon ka po shkon. Po. Dhe jo me amandamente shumica, pa të ma shumë amandamente dhe i kalun amandamentet e vetë dhe ma shumë se opozita që të duaj. Me shpërndo merita. Po shqyqo ta shtregoj, ta shme pa të brosin e zonës ekonomike në Podujev. Po. Une e pa ta zotu, se unë mendoj që porta ekonomike Kosovës është Podujeva. Edhe nuk ka kjo të bëj veç që më konë garu, se une përshamu, që fa rezultatit dëpt ku moro, su dosh më mërzit për këtë punë. E që dosh me shku me piqaj të baria, apo diko me najtë edhe mos më morë me këtë punë mo. Mi, por nuk është nuk punë e me i nati. Ta dim që se më kanë votue. Dhe une kur është njësa një elementet. Edhe zonën ekonomike e pa ta bugjetue. E pa ta bu amandament. Pas taj, dole që amandamente nuk ishte e imi, për ishte i vetë vendosjes. Në që vetë vendosja ka qenë në qeveri, pëse si aqiti 1 milion, pëse si aqiti 500.000, pa njësën ato, pa njësën amandamentin. Dhe pas ta e shë që me mbefasu ma shumë të shme të mbëllici, dhe le bëm postime i falenderon deputete vetë vendosjes. O moni besa nuk bëm kështu se kështu nuk i përbim popli këto, edhe në ne pa këruna, s'kom qef, si dhe mos nuk du me inë këte mirë, po me diskutu mirë, po... Për para. Po amandamentin e ka bu besnik ta hiri për zonën ekonomike, njëri par në garë që i ka përmen zonën ekonomike është besnik ta hiri, që i ka ingjizu me dronë atë pjesë është besnik ta hiri, nuk po du tash, po vje morën,